E gjithë zona bregdetare e Lezhës prej vitesh po përballet me fenomenin e erozionit. Vetëm në Shëngjin, deti ka marrë me 10 metra rër, duke zvogëluar kështu pjesën e vijës bregdetare. Dy vite më parë në këtë zonë u ndërtua shëtitorja, e cila i dha një impakt të madh zhvillimit të turizmit. Por ditët e fundit, deti trazuar ka përshpejtuar erozionin, duke dëmtuar shëtitore në disa pika. Specialistët kanë ngritur alarmin prej vitesh për këtë fenomen. Shkalla agresivitetit është jashtëzakonisht e lartë, gjithmonë po dypsohet litorali që ndan trupat ujor lagunor, siç është laguna e Mergjanit dhe e Cekës dhe e Zajës më në jug të Grykderës të Lumit Drin, dhe po bëhet gjithmonë edhe më brish situata dhe gjithmonë më emergjente duhet ndërtimi i strukturave dallkthyese që ta zbusi, që ta frenoje dhe ta zbusi situatën në erozionit në bregdet. E vetmja mënyrë për ta frenuar gryerjen që po ndodh është krijimi një brezi me pisha, të cila do t'i jepni një impakt të menjëhershëm.